të kurohesh në spital publik apo privat. Shqiptarët përshëndetin atyre duke se kanë besim më shumë tek ky i fundit. 7 spitalet dhe klinikat kryesore private në vend, një vit më parë kanë qarkulluar në total rreth 8.4 miliard lek, apo rreth 62 milion euro. Një rritje prej 16% krahasuar me vitin 2015, sipas revistës ekonomike Monitor, që ka analizuar bilancet e tyre, ndërkohë që mbeten të panjohura parat që shpenzohen për kurim jashtë vendit. Ndonse një pjesë e këtyre parave janë rimbursuar nga shteti, si për shembull shërbimi hemodializës, përqindja më e madhe ka ardhur nga buxheti i shqiptarve, të pakënaqur nga sistemi publik shëndetësor. Shpenzimet në spitalet private janë gati sa 1/3 e buxhetit total të shëndetësisë, vitin e shkuar nga buxheti i shtetit për planifikim, menaxhim, administrim. Shërbimet e kujdesit parësor dhe pagat e personelit janë shpenzuar rreth 31 miliard lek. 5 vitet e fundit, biznesi i spitaleve private ka njohur zhvillim të ndjeshëm, ndonse Monitor vëren se një pjesë e tyre vijojnë të jenë me humbje, edhe pse ka kaluar cikli 3-vjeçar, kur përgjithsisht, si përmarje e të tila, si pas korporatës financiare ndërkombëtare, fillojnë të japin fryta.